e thot për herë të parë, ja çfarë kërkon Putin për të larguar nga Ukraina. Në kohën që dy delegacionet e Ukrainës dhe Rusis po zhvillojnë negociata në Bielorusi për gjetjen e një zgjidhje për krizën dhe arritjen e një armë pushimi, presidenti Putin ka zbuluar çështjet që do të çonin në arritjen e një marrëveshjeje. Gjatë një bisede telefonike me presidentin francez Macron, Putin është shprehur se marrëveshja me Kievin mund të arrihet pas çmilitarizimit dhe danizifikimit të Ukrainës dhe kur ky vend të ketë një status neutral. Gjithashtu një tjetër kusht i Putin është njoha ndërkombëtare Krimes si territor rus. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.